Si rezultati veprimeve operacionale të kryera me intensitet nga policia e Durrësit në vijim të mega operacionit Tempulli 2, si dhe i jetimeve të ndjekura me metoda proaktive, në bashkëpunim me prokurorin u bën dalimi shtetasit me inicialet, ECE, 32 vjet që panues në Durrës. Ky shtetas i shpallu në kërkim në kuadrë të mega operacionit Tempulli 2, pasi nga jetimet të shohet së është implikuar në veprimtari kriminale të prodhimit dhe shitjes së lëndve narkotike. Materialet i kaluan prokuroris pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.